Donë se janë të obliguar që për çdo shërbim të lëshojnë kupon fiskal, shumë biznese nuk i përbahen këtij rregulli të dhënë nga shteti. Një gjë e tillë në mas të madhe po ndodh në për kafeni në thuajse të gjitha qytetet e Kosovës. Në disa biznese të vogla ku nuk lëshohet kupon fiskal, do që kur klienti e kërkon të propozohet një paragon për mes të cilit fitimi deklarohet vetëm të klienti. Por në disa raste, as kupon fiskal e as paragon nuk u jepet klientve. Kanë kuponin, quna, po. Qëm se s'prish pun me datë, me shtyp me dorë, se s'është të vojnë. Qysh? Qëm se s'prish pun me shtyp me dorë, se s'është të vojnë. Po, ani shtyp ma vetë se unë duna me qunë puna. S'pa, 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 Këtë shkelje nga ana e bizneseve konfirmojnë edhe qytetarët të cilë çdo ditë qarkullojnë. O, jo, la si libo. Diko një dojnë, diko nuk i dojnë, po na nuk i lipë kur vetë. Ka një arbo, ka një erë, jo qyshtu. Për këtë qështje, zëdhënësja e administratës statimore të Kosovës, Valentina Bytyqi Sefa, thotë se në vazhdimësi bëjnë inspektime. Inspektimet bëhen në vazhdimësi. Vitin e kaluar gjoba që janë lëshuar për mos lëshim të kuponave fiskal kanë qenë në vlerë prej 836.872 eurove, dërsa këta 2 muaj janë 29.125 euro. Dënimet varen nga gjetjet gjoba që shkojnë nga 250 euro. Përveç kafeneve dhe bizneseve që janë në sektorin e gastronomisë, shkeljet e tila duke mos lëshuar kupon fiskal ka edhe në pothuajse të gjitha bizneset e vogla në Kosovë.